Të reformat tuar dhe në një faz tjetër e ka paraqitur dialogun me Serbin, kryeministri Albin Kurti para deputetëve të kuvendit të Kosovës, ku ka raportuar për marrëveshjen e Ohrit. E ka cilësuar marrëveshjen si historike për Kosovën, ka thënë se kjo është njohje de facto dhe me status të pakthyer. Serbia ka pranuar të trajtoj Kosovën si antare të barabart të bashkësisë ndërkombëtare. Opozita ka kritikuar Kurtin duke thënë se është i paqartë se për çfarë është dakorduar me Serbinë. Ka përcimin më të madh ndonjëherë ndaj kush në politikën shqiptare që ka bue Albin Kurti kur ka kalu me kët pajtim prej vetvendosje jo negociata në po negociata e vetvendosje për serbët e Kosovës. Asociacioni është pjesë e marrëveshjes finale dhe zbatohet pas njohjes reciproke. Ishte njëri ndër kushtet e Kurtit në këtë kuvend.